Këngëtarja Cilita Gjilaga u ka kërkuar të gjithë të rinjve që sot, me rastin e natës së Kadrit, të falen. Tashmë një besimtare devotshme muslimane, Cilita zbuloi për ftesë në pesë me mbietasulën se gjatë këtij muaji ka agjëruar. Këngëtarja tregoi lutje që thot gjithmonë kur vendos kokën në sejdë, e që lidhen kryesisht me familjen e saj. Është një natë që nuk duhet humbur, sepse e presim gjithë vitin që të vi. Edhe ata që nuk din të falen, sugjeroi të rinj të vendosin sot kokën në sejdë, pjesë e riteve fetare islame, dhe të luten sikurse edhe një bismillah. Dëgjoj shumë të rinj që thojnë jo po s'di të falem dhe është vështirë për të mësuar rekatet e namazit. Lutjet kryesore që unë themi janë që të kemi një fëmijë të mirë, të jemi mirë me shëndet dhe na ruajë Zoti nga çdo e keqe. Në tetor të vitit që lan pas, Cilita fshiu dhe tatuazhin në formë kryqi në këmbën e saj, duke ju përkushtuar të rësish fesë muslimane. Por ajo tha se nuk u bë papritur muslimane pasi ka 10 vite që agjeron dhe kështu ka qenë gjithmonë. Nuk është se kam ndryshuar, unë kështu kam qenë gjithmonë. Kam kuptuar që ne jemi në dorën e Zotit, jemi kalimtar, të kalojmë ditën duke qeshur. Sa më shumë të jenë njerëzit me namaz, aq më mirë do ishte. Unë kështu kam qenë prej 10 vitesh. Nuk është hera parë që agjeroj, kam 10 vite që e bëj. U shpreh Cilita.